Në 14 maj, Shqipëria do të jetë në fest dhe koalicioni bashkëfitojmë do të triumfoj bindshëm në 61 bashki të vendit. Dy javë para zgjedhjeve lokale, kreu i partisë Lirisë Ilir Meta shprehet optimist për rezultatin që do të korë opozita e bashkuar, e cila sipas tij ka hyrë në këtë garë për të fituar. Në një konferencë me gazetarët, Meta deklaroi se kandidatët e dalë nga primaret demokrate kanë programe të jashtëzakonshme, ndërsa për rivalët e tyre socialistë tha se kanë frikë nga përballja. Bashkimi është shumë optimist, një triumf i opozitës së bashkuar, i koalicionit bashkëfitojmë, një shumicë pa diskutueshme, pse ta kanë fitores sekretarëve tan, nuk kanë rival ata, sepse ju keni parë që ata rivalët nuk ju dalin në për media, në për televizione. Në këtë garë të 61 kandidatët dhe kandidatet janë për të fituar. Ne respektojmë vullnetin e popullit, vullnetin e qytetarëve. Pakicë uzurpatore, cilësoni ish presidenti Meta, regjimin socialist, teksa apeloi kryeministin Rama të mos guxoj të prek votën. Edhe ne atje do të jemi deri në momentin që do të numërohet edhe vota e fundit e qytetarit të Shqipërisë. Do të jenë shumë të pashpresë të gjithë ata që mendojnë se kjo pakicë uzurpatore mund të preki edhe një votë të qytetarëve shqiptarë. Deklaratat kreu i partisë Lirisë Ilir Meta i bëri gjatë një komunikimi me gazetarët, ku denoncoi hartën e re gjyqësore, e cila sipas tij rrit kostot për të lënë qytetarët pa drejtësi. Dhe sipas Metës, vota në 14 maj do të jetë edhe vot kundër Rama Formës.